Kosovës, që t'ju adresohet qytetarëve dhe Parlamentit Kosovës me prioritetet e tija, sa i përket tri çështjeve jashtëzakonisht të rëndësishme, probleme jashtëzakonisht të mëdha që ka shkaktuar pandemia në Republikën e Kosovës. Pra, ato që ndërlidhen me ekonominë, me arsimin dhe me shëndetësinë. Ne mund ta mirëkuptojmë, pra, paaftësinë e kësaj qeverie që dalë me veprime konkrete, sa i përket këtyre tri çështjeve jashtëzakonisht të rëndësishme, mirë po nuk mund ta mirëkuptojmë heshtjen dhe neglizhencën e tyre që kanë përballë qytetarëve dhe Parlamentit të Republikës së Kosovës. Dhe sot, si grup parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës, kemi vendosur që në javën e ardhshme t'i thrasim tri debate parlamentare. Debati i parë parlamentar do të jetë debati që ndërlidhet me dështimin e qeverisë për sigurimin e vaksinës. Të dashur qytetarë dhe ju media, juve ju kujtohet që kryeministri Kurti në programin e tij prezantoi që në vitin e parë të qeverisjes do të arrijë 60% vaksinimit të popullsisë së Republikës së Kosovës. Dhe jeni dëshmitar që sot ai as edhe 60 vaksina nuk i ka siguruar, e lere ma dhe në fund vitit vaksinohen 60% e popullsisë tonë në Republikën e Kosovës. Një gjë tjetër që është po ashtu mjaft të rëndësishme t'ja përkujtojmë edhe kryeministit Kurti, edhe partisë së tij, është që në programin e tyre Krejt dhe Drejt e ka pasë që në qysh në fillim të qeverisës ti do të bashkëpunoj ngushtë me Republikën e Shqipërisë për sigurimin e vaksinave për qytetarët e Republikës Kosovës. Dhe çka ka ndodhur? Ndodhe kundërta. Pra pikërisht zoti Kurti refuzoi fatkeqësisht ndihmën që vinte nga shteti shqiptar për vaksinimin e mësimdhënësve ton në Republikën e Kosovës. Po ashtu, ky debat ndërlidhet edhe me gjendjen e rëndë që tashmë ka kapluar spitalet tona, si spitalin sikur qendrën klinike universitare, ashtu edhe spitalet në përgjitha rajonet në Republikën e Kosovës. Pra sot ata ndihen të vetmuar dhe jeni dëshmitar që sot nuk kemi fare prezencë të ministrit të shëndetësisë sa i përket pra një organizimi dhe një mbështetje më të madhe të këtyre institucioneve jashtëzakonisht të rëndësishme, të cilat kanë një rol shumë të madh në trajtimin e qytetarëve të cilët pra kanë problem, të cilët janë të infektuar me COVID-19. Pra, shpresojmë që në këtë debat parlamentar të vijë edhe kryeministri dhe i bëjmë thirrje edhe kryeministrit, edhe ministrit vetia që të vijë dhe të sqaroj para deputetëve të Kuvendit të Kosovës dhe para qytetarëve të Republikës Kosovës këtë papërgjegjësi në angazhimin e tina në sigurimin e vaksinës për qytetarët e Republikës së Kosovës. Çështje e dytë, shumë e rëndësishme, që prekupon gjithë secilin nxënës në Republikën tonë, secilin prind, secilin arsimtar e profesor, është edhe organizimi i arsimit në të gjitha nivelet në Kosovë në këto rrethana pandemisë. Pra ne jemi dëshmitar që viti 2020 ka qenë viti humbur sa i përket arsimit në Republikën e Kosovës. Mirë, por në asnjë rrethon nuk mund ta tolerojmë dhe nuk mund ta lejojmë që edhe viti 2021 të jetë një vit i humbur. Në anën tjetër, nuk shohim kurfar projekti, nuk shohim kurfar angazhimi, nuk shohim kurfar strategjie të ministrës së arsimit sa i përket efikasitetit dhe organizimit më efikas të mësimit online. Pra, i bëjmë thirrje po ashtu kryeministrit dhe ministrës së arsimit, zonjës Nagovci, që të marrë pjesë në këtë debat parlamentar, që do ta thrasë Partia Demokratike e Kosovës dhe që të sqarojë para qytetarëve dhe para deputetëve të Kosovës për angazhimin e saj, i cili po duket të jetë tet i mangët në raport me organizimin e mësimit online në rrethona çfarë ka diktuar pandemia në vitin 2021. Çështja e tretë, që para se të kaloj te çështja e tretë, pra kur jemi te kjo çështje e arsimit, po flasim për rreth 345.000 nxënës në arsimin parauniversitar. Dhe po flasim për 23.000 mësimdhënës të cilët kanë mbetur pa një plan konkret, pa një mbështetje konkrete nga qeveria e Republikës së Kosovës. Pra ju mund të imaginoni se çfarë humbje është për të ardhmen tonë, kur 345.000 nxënës në masën më të madhe e humbin mësimin për shkak të një mos efikasiteti, për shkak se Republika e Kosovës dhe qeveria saj nuk ka një strategji të qartë në organizimin e mësimit online që ka shaktuar, që diktohet nga rrethonat me cilët po jetojmë në këtë kohë pandemie. Ndërsa, debati i tretë, që është po ashtu jashtëzakonisht i rëndësishëm, është debati që ndërlidhet me situatën ekonomike në Republikën tonë. Pra, ende nuk e kemi një qartësi në implementimin e pakos perime këmbi ekonomike,
ende nuk kemi një çarsi se çka do të ndodhë me ata 60.000 qytetarë të Republikës së Kosovës që tashmë kanë shkuar i kanë humbur kontratat e tyre nga punëdhënësi, pra në sektorin privat. Ende nuk kemi kurfar një kurfar çarsi dhe strategji të kësaj qeverie, qoftë fillimet e ardhshme për mbetjen e Republikës së Kosovës. Cili do të jetë angazhimi i kësaj qeverie në mbështetjen e bizneset, në mbështetjen e shumë qytetarëve të cilët tashmë prezantu si rezultat i situatës e krijuar nga pandemia. Po ashtu shohim edhe mbylljet e patakta, mbylljet të cilat po shkaktojnë probleme që të mirën masa në vazhdimsi që të ruhet dhe të kemi të kujdesime për shëndetin e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Mirë, po në anën tjetër, duhet ju ndalim ndim edhe bizneseve që këto mbyllje kanë kostet të madhe dhe rrjedhimisht shkaktojnë edhe humbjet vendeve të punës të shumë qytetarëve tonë. Pra, mos angazhimis në këtë drejtim është tejet i dëmshëm për të ardhmen tonë ekonomike në Republikën e Kosovës. Pra, të ndëruar qytetarë, të ne janë kohët e parlamentare që ne do t'i dorëzojmë kërkesa që sot dhe shpresojmë që kryesia kuvendit do t'i vendosë qysh për javën e ardhshme, po bëhen një muaj, më shumë se një muaj realisht që prej së është konstituu kuvendi i Republikës së Kosovës dhe ju jeni dëshmitar të asaj që ende nuk kemi asëllë një iniciativë të vetme nga qeveria, qoftë ajo legislative apo qoftë çfarë do tjetër në kuvendin e Republikës së Kosovës. Pra, këto janë iniciativat e para që i ndërmer Partia Demokratike dhe shpresojmë që të hedhin dritë dhe të kemi një angazhim më të madh të qeverisë së Republikës së Kosovës ka shi këtyre tri problemeve jashtëzakonisht moja që ka shkaktuar pandemia dhe në anën tjetër mos organizimi dhe mos efikasiteti i qeverisjes në vend. Pra, ne kemi qeveri, por realisht qeverisje jashtëzakonisht në vend se ta vizitoj Lezhën, Krujën, Fushkrujën që e shohim çdo pasdite, ta vizitoj Brukselin, ti vizitoj qendra tjera të rëndësishme të cilat do të mund të ndihmonin po ashtu Republikën e Kosovës në sigurimin e vakcinës e cila siguron dhe shpëton jetë në vendin tonë. Pyetje? Që? Në radhë parë, sa i përket organizimit të kësaj të agjendës për javën që vjen, ne sot do t'i procedojmë kërkesat dhe prioritet, kërkesat që vendosim prioritet do t'jetë dështimi i qeverisë Republikës Kosovës në sigurimin e vakcinës dhe në mbështetjen e institucioneve shëndetësore të cilat po përballen pra me pandeminë COVID-19, ndërsa në anën dytë, kërkesa e dytë do të jetë kërkesa që ndërlidhet me dështimet në arsim, me organizimin e mësimit online dhe treta çështjet që lidhen me ekonominë e vendin tonë. I mbetet kryesisë, ne shpresojmë që seanca, meqense kërkesa do të procedohen qysh sot, mbas kësaj preskonference, mbetet që ditën e hon shpresojmë kryetarit ta thret në mbledhjen e kryesisë së Kuvendit të Kosovës, duan 48 orë përpara kërkesat paraqiten përpara se të shtrohen për diskutim në seancat parlamentare dhe mendoj që është kohë mjaftueshme që ditën e ajt të përcaktohen pra qoftë debati i parë ose debati i dytë dhe i tretë, se besoj se të treja ndoshta për një ditë mund të jenë edhe shumë. Mirë, po debati i parë shpresojmë që do të jetë ditën e ajt. Pra, sa i përket çështjes së dështimit në sigurimin e vakcinës dhe në mbështetjen e institucioneve tona shëndetësore. Në anën tjetër, sa i përket çështjes dy që ju ndërlidhet me pasivizimin e kuvendit, ju e dini që Republika jonë është Republikë Parlamentare dhe në këtë rast varemi shumë nga iniciativa që vinë nga qeveria e Republikës Kosovës që duhet kalojnë në përmjet Parlamentit e Republikës Kosovës dhe fatkecisht dy çështje që janë shumë të rëndësishme e që qeveria do duhet të kishte që në muajin e parë, do duhet të ishte programit dhe ju jeni dëshmitar të asaj që Kryeministri i Republikës Kosovës në seancën e kaluar tha që po e bëjmë skanimin e gjendjes dhe pastaj do ta bëjmë programin duke u bazuar në të gjetra dhe që kjo është gabimi dhe dështimi më i madh sepse një ekip qeveritar vjen me plan konkret për qeverisë vendit dhe me plane konkrete dhe ai po duket që nuk i ka.
Kështu që ne si guvend varemi shumë edhe nga iniciativat e qeverisë që po duket që kanë me qenë te të mangta dhe që po duket që do të jenë shumë të pakta sa i përket pro ardhës së tyre në kuvend dhe që rrjedhimisht e tregon mos punën e kësaj qeverie. Dhe shpresojmë ne si Parti Demokratike, këto janë tri nismat e para që sot i prezentoj para juve dhe që në javën tjetër do të prezentojmë edhe me tri nisma tjera që janë jashtëzakonisht të rëndësishme, por gjitha këto që prekin jetën dhe përditshmërinë dhe shëndetin e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Pyetje tjera? Faleminderit.